Live from Tirana. Live from Tirana. Në këtë pjesë të tretë Live from Tirana, unë kam kënaqësinë të kem për herë të parë në studio stilistin e njohur, shumë i talentuar Niko Komani. Mirëseerdhe. Hello, hello, hello. Si ka qenë? Me zërin e bukur edhe ti. Shumë radiofonik. Unë kisha shumë dëshirë të të takoja, se njerëzit tani më e dinë që unë dëgjoj vetëm radio dhe thash, "Ore, kush është ky zë i bukur i ri? Duhet ta takoj ta njoh." Se këtu i njoh të gjithë. Ne ja u takuam më në fund. Ta gëzosh zërin. Faleminderit. Atëherë unë do ta nisim pak bisedën me Ervinin që për fat keq e ndërpreu dje rrugtimin e tij në shtëpinë më të njohur në Shqipëri, shtëpia e Big Brother VIP. Ishte e pritshme se përfliteshin të paktën nga gjithë komentet që un kam parë, Gabriele edhe Ervin ishin të dy. Ose Ervin, po, një të dy. Un prisja faktikisht, nuk e di, shumë fat ka ideal Gabriele të largohej, se nuk është se po krijon diçka, kurse Vini ishte pak më aktiv ditët e fundit, po të paktën me Gabrielen edhe kundrejt Gabrieles dhe Ledionës, që kështu nuk e di. Por ai ishte i lumtur që u eliminua. Po, duket sigurisht që kishte thërritur universi. Po, ditët e fundit. Mendoj këtë gjë, mendoj sepse përveç se nuk u mërzit fare dhe po thoshte shyqyr do largohem, kishte ditë brenda që thoshte që unë do largohem, mendje që unë do iki. Po, disa nga komentet mendoj që mund të ishte, më fal, mendoj që mund të ishte lojtar i fortë ama. Mendoj që akoma loja nuk ka nisur akoma, se po zihen për gjëra minimale. Po, territorin, po bëjnë aliancat e tyre. Nëse do hynte një çik më vonë Ervini, mendoj që do ishte brenda gjë. Nuk e di, mendoj si lojtar të fortë, duke njohur dhe nga jashtë. Është goxha mirë. Unë po mendoja edhe këtë, sepse dëgjoj komente, jo vetëm ato që shkruajnë, por edhe nga njerëz që i njoh dhe që e ndjekin Big Brother. Është krijuar kjo ide që kur ti fillon dhe luan në çift apo krijon aleancat e tua, je më gjatë brenda shtëpisë dhe nuk e di pse njerëzit po e lidhin Ervinin si njëri që ndoshta nuk ishte krijuar këto aleancat e veta, po e them kështu. Të të them të vërtetën, në këtë edicion nuk po shoh as edhe një aleancë akoma. Është secili alfa, secili është lideri i grupit ti pa patur asnjë grup, por thonë se asnjëri nuk po pranon të bashkohet me të tjerë, siç vjet kishim atë ndarjen që disa ishin me Luizin, disa ishin me Oltën dhe disa ishin me askënd. Po ishin të gjithë bashkë. Këtë vit jo, janë si nuk po shoh askënd përveç Romeo që po mbron vajzat, Heidin edhe Ledionën, nuk po shoh askënd tjetër. Dhe shumë i ndjeshëm Romeo. Unë nuk e njoh nga jashtë dhe po më jep një, domethënë nuk kishte një ide të qartë se si ishte, por po më pëlqen sepse më duket edhe i ndjeshëm edhe që mbron, no? Ata njerëzit që i ka pasur. Po mos harron që është edhe një lojë. Edhe një lojë tek e fundit. E bën për lojë thua? Nuk mendoj se sa do thua, nuk e bën për lojë sepse duke njohur nga jashtë ai këtë natyrë ka, pra që gjithmonë personi që është më i dobët ta ndihmoj, ta mbështesi, po mund të jetë lojë, nuk i diet. Të gjithë po luajnë, siç më pyesin për Rozën, se po reagon kështu, se mund të jetë një lojë, unë nuk e di momentalisht çfarë po bën. Nuk jam detyruar i saj që mund të jetë një lojë atë. Dhe një lloj strategjie që ajo ka zgjedhur. Absolutisht, është drejt. Mua asgjë s'më duket e gabuar. Asgjë. As ofendimet kur bëjnë, sepse është loja e tij dhe ne nuk duhet të reagojmë pse po luan në këtë mënyrë, sepse ajo është mënyra e tij. Ose e saj, po, në këtë rast. Mirë, dua të ndalim pak edhe tek historitë apo lidhjet e dashurisë që duket sikur po krijohen, por vetëm pas pak. Fillimisht do të shkojmë tek një këngë, është një bashkëpunim që Jason Derulo ka bërë me Michael Bublé, Spicy Margarita.